Tashmë do flasim për politikë dhe un kam kënaqësinë të kemi lidhje Skype ministren e bujqësisë dhe zhvillimit rural, një herazi dhe kryesuese e listës së Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit, zonja Milva Ekonomi, e cila është deputete, është rizgjedhur deputete. Zonja Ekonomi, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. Mirëmëngjes, Thimi, faleminderit shumë për ftesën. Atë zonja Ekonomi, ndalemi pak tek zgjedhjet. Ishte një fushatë, siç e kemi thënë, jo normale. Rezultatet e prodhuara ishin ato që janë, edhe pse të kontestuara. Si ishte për ju kjo periudha postzgjedhore? E prisni këtë situatë me këtë debat kaq të ndezur politik, me mosnjohje, kërcënime? Unë në fakt, nga që ndoqa fushatën hap pas hapi, isha pjesëmarrëse në fushatë, pas gjithë rregullsinë e fushatës dhe sidomos të palës tonë, pas edhe rregullsinë e respektimit të gjitha masave anti-Covid, edhe distancimin që fizik që ne mbajtëm nga zgjedhësit tanë për t'i respektuar jetën. Përjashtuar takimin e fundit, duhet të thënë kjo zonë ekonomi. Përjashtuar takimin e përmbylljes fitores. Takimin përmbyllë dhe ai ishte me distancë. Më vjen keq që them që në Durrës ai ishte me shumë distancë. Ekonomi ishte në kuadrë të batutës, ai takimi mbas fitore që u thirr në sheshin Skënderbej, ku dhe kryeministri Rama pranoi që kishte dalë jashtë kontrollit situata. Ishte në kuadrë të batutës. Okej. Ndërkohë që dua të them që gjithë fushata ishte e qetë, për mua ishte e qetë, dy palët bën në pjesën që duhet bënin, bën betejën për të pasur sa më shumë votues në anën e tyre. Dhe në fakt ashtu u qelloi që në gjitha zonat ku ne unë punova kryesisht në qarkun e Durrësit, kuptohet, punova në zonën në krujës dhe njësit administrative si Thuman, Nikël, Bubë, Cudhi, Fushkruj, natyrisht dhe në njësit administrative ka tu ndiri në Durrës, po dhe vetë në bashkin Durrës, njerëzit ndoqën bindjen e tyre politike, votuan për atë forës politike që mendonin që i përfaqësonin më mirë. Dhe në fakt, kjo ishte rezultati. Rezultati ishte aji që njerëzit menduan se ishte opinioni i tyre për forësën politike që i përfajsonte. Dhe besoj që këto debatet tani janë krejt, mua më duken si beteja të humbura që kur nisin në fakt, sepse po ta vëmre, edhe Partia Socialiste është rritur në teritor, është rritur shumë Partia Demokratike në teritor, edhe ajo bëri fushatën e vetë për cilë atje gjithë ndjekësit e vetë për të votuar, dhe ky është rezultati. Zonja Ekonomi, ka pasur akuzat shumëta nga opozita. Le të ndjekim një prej tyre, ka qenë Keti Mehmeti, e cili ka bërë një akuzë fort për institucionin në varësi të ministrisë tuaj, dhe nëse do komentoni të pasaj. Ndjekim pak Keti Mehmeti, çfarë ka thënë ndjekim të studio, dhe rikthehemi për të komentuar me zonjën Ekonomi. Datë 24 prill, në ditën e heshtjes zgjedhore, ditë të shtunë, dyert e drejtorisë bujqësisë në Fier dhe në Vlorë janë hapur për të shpërndarë tollona nafte si rimbursim për fermerët. Zonja Ekonomi, Keti Mehmeti thotë që në datë 24 zyra bujqësore e Fierit dhe Vlorës ka qenë të hapura duke shpërndarë tollona nafte. Tani e para punës zyrat e bujqësisë nuk shpërndajnë tollona nafte, se kjo është. Prandaj nuk e citova unë në vura zonjën Mehmeti për ta thënë këtë gjë. Nuk shpërndajnë tollona nafte, as zyra e Fierit, as zyra e Vlorës, nuk shpërndajnë tollona nafte, sepse nuk e kanë në përshkrimin e detyrës së tyre. E dyta, në të gjitha zonat tona ku punojmë, pa dyshim që është respektuar e ishtja zgjedhore, dhe treta është që është e vërtet që është në proces së shpërndarje kartës fermerit që nuk lidhet me fushatën, e kemi spjeguar që në kryet herës që karta e njaftës për fermerin është një proces 2-vjeçar, ka 2 vjet që ka nisur me studimin që ka bërë Universiteti Bujqësor për algoritmin e sasisë së naftës sipas kulturave bujqësore për sipërfaqe të mbjella. Është një proces që lidh pronësinë ose përdorimin e tokës me sipërfaqen e mbjellë me kulturën, kontraktimin e kompanie që i jep fermerit një kartë nafte që mos ketë lidhje institucioni me fermerin, absolutisht të shmangi çdo gabim që mund të ketë në lidhjet institucionale, që kështu në këtë rast nuk besoj që ne kemi shpërndarë tollona nafte, se nuk është detyra jonë. Jo, jam shumë dakord, detyra ime është të bëj pyetjet, ajo tha këtë gjë, ju vija ju përballë, kjo është minimumi që mund të bëj që të kem të dy zërat dhe të jem korrekt. Zonjë Ekonomi, 3739 vota personale. Ku nisi kjo betejë elektorale, cilat ishin pritshmëritë tuaja personale si Milva Ekonomi? Unë për vetën time, duke qënë të një pjesë liste që ishte pjesë, të themi pjesa e sigur të listës, nuk bërë asë një ditë fushat personale. Unë e dija që ne duhet të luftonin fort që votat të shkonin për Partinë Socialiste,
sepse për ne ishte shumë e rëndësishme që ne të kishim majorancën përfaqësuese në parlament, që kështu betejë ime ka qenë për Partinë Socialiste për numrin 12 gjatë gjithë fushatës. Unë dua të falenderoj të gjithë banorët e qarkut Durrësit që më mbështetën, më ndoqën në fushatë, më dhanë votën dhe qenë aty për të kuptuar nga afër gjithë mesazhin politik Partisë Socialiste. Për mua ky është një gëzim i paparë dhe është një mirënjohje e thellë për gjithë banorët e qarkut Durrësit. Në ekonomi tashmë ka nisur, le të themi, pritet nisë ose ka nisur, janë duke formuluar dosjet dhe depozitimin tyre nga ana e Partisë Demokratike, kryesisht fakt për dy qarqe, për Durrësin, por edhe për Elbasanin, ku rezultati është shumë i vogël, diferenca mes partive është shumë e vogël dhe mund të lëvizë një mandat. Si shikohet kjo betejë, se e gjitha bëhet te votat pavlefshëm, në fakt aty është çelësi kryesor. A mund të ketë një ndryshim të rezultatit në Durrës me që jemi aty në rast të rihapjes dhe rishikimit të gjithë fletë votimit? Unë besoj që ne shqiptarët, pavarësisht nga forcat politike që përfaqësohen, duhet kemi kulturën e mjaftueshme ose kulturën që vjen në rritje që të pranojmë rezultatin e zgjedhjeve dhe votën që na jep sovrani. Në këtë rast çdo votë, qoftë imja, qoftë fermerit që unë shkoj vizitoj, ka të njëjtën peshë. Në këtë proces jemi të gjithë barabartë. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që vota atyre që janë të barabartë të respektohet dhe të njihet kjo votë. Unë besoj që sistemi zgjedhor kësaj radhe në Shqipëri është një sistem i cili tentohet përmirësohet shumë dhe të rrisë standardet. Ju kujtohet edhe juve, se edhe ju jeni në moshën që votoni, që ne shkuam dhe vum një shëngishta në një aparat të ri që ishte marrë dhe ishte vendosur në çdo qendër votimi, që të bënte një proces verbal të vlefshëm për numrin e atyre që votuan edhe për numrin e atyre që janë proces verbal. Çdo veprim që bëhej brenda qendrës së votimit ishte një veprim i cili monitorohej me kamera dhe çdo flet votimi shikohej si nga numërusit ashtu dhe nga vëzhguesit dhe unë besoj që në këtë moment, gjithë procesi ka qenë i kontrolluar. Natyrisht që votat e pavlefshme patin edhe në qarkun e Durrësit, besoj edhe në qarqe të tjera, sepse sasia e votave të pavlefshme shkoi më shumë se 82.000 në gjithë Shqipërinë, kur kuptohej që përpjekja që ishte bërë për të informuar zgjedhësit se si duhet votonin, kishte qenë e tillë që nuk mjaftoi për ta kuptuar çdo individ se si duhet votonte partin apo atë që pëlqen tek partia. Ndërkohë, votimi vertikal ishte një votim që nuk lejoj, që u i pavlefshëm, votimi duhet ishte vetëm në rjeshtë horizontal. Dhe ky mesazh nuk ishte përcjell shumë mirë. Unë nuk besoj që ne duhet vazhdojmë të betejen, më duket një kohë humbur e thash dhe më si për të vazhdojmë betejen për rezultatin zgjedhor, provat të gjitha duhet të administrohen, nuk mund të administrohen dëshirat që unë kam, ose objeksioni që unë mendoj. Ne duhet kemi prova faktike që administrohen si nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ashtu edhe në SPAK, ku kanë shkuar denoncimet. Por duhet të jenë provat reale, faktike. Ndërkohë, ide dhe dëshira nuk mund të administrohen. Në ekonomi, në fillim të fushatës, Durrësi ishte projektuar si një nga do qarqet e nxehta, në thonjza. Por fatmirësisht gjithçka shkoi qetë. Ishte angazhimi i gjithë forcave politike që çojnë në qetësimin e gjithë kësaj, apo çfarë ndodhi që u qetësua Durrësi, nuk pati ashtu siç duhet të jetë në fakt, që nuk duhet të ketë asnjë incident, dhe asnjë problem. Por pritshmërinë në fakt duhet të pranojmë që ishin që mund të ishte një zonë e nxehtë. Unë di të them për forcën politike që unë përfaqësoj, ne u angazhuam plotësisht, udhëheqësi politikë i qarkut, po dhe ne që ishim kandidatë dhe unë që kryesoja listën, e gjithë u angazhuam që të bënim shumë kujdes në territor, të kishim vëmendje për elektoratin, të bënim kujdes për mesazhet që përcillnim, të shmangeshim zonave që mund të ishin zona konfliktuale, kemi qenë shumë të kujdesshëm në çdo moment. E kuptoj. Një pyetje në fakt që jua kam bërë në këtë studio, pa gjatë fushatës, ke qenë diskutimin që kemi bërë për Hersin, dhe ju atëherë thatë që është shumë e vështirë, po jo e pamundur, por tashmë kemi dy persona që kanë thyer Hersin. Fatmir Xhafajn, që në fakt të gjithë e pristin, dhe Ornaldo Rakipi, mos gaboj, dhe ai ka thyer Hersin. Një koment tuaj për thyerjen e Hersit, si person i shifrave, tashmë jo si politikane. Kjo të regon që të dy kandidatët kanë pasur një strategjik veprimi në teritor shumë precize. Ka që një strategjik shumë precize, sepse po ta shikoni, Hersi është një Hersi fituar në çdo qëndër votimi.
dhe kam punuar me qytetarët e votimit duke njohur shumë mirë territorin, duke njohur shumë mirë zonën. Në fakt do punë sistematike të thyesh Ersin, është një punë që duhet ta kesh projektuar me kohë dhe të luftosh për të fituar thyrjen e Ersit. Dhe unë besoj që kjo ka qenë strategjia që kanë ndërtuar të dy, ato që kanë thyer Ersin, duke punuar në mënyrë sistematike në territor. E kuptoj. Si dhe një koment për këtë çështje, pastaj do të pyes pak për bujqësinë sepse ka shumë interes bujqësia. Mendoni që duhet vijojë sërish ky sistem me këtë Ersin? Jeni pro këtij sistemi apo mund ndryshoj diçka? Do preferoja të përgjigjesha pak më vonë për këtë pyetje në kuptimin që do na duhet të bëjmë reflektime për këtë, se unë besoj që unë edhe kur flas me zonjat e Partisë Socialiste ka qenë një sistem pak i vështirë për zonjat, por ndërkohë duhet bëjmë një reflektim pak më të thellë për të kuptuar që është një sistem që duhet rinë këmbë apo ka nevojë për mirësime. Gjithsesi, kjo do t'ja lëm kohës. Faleminderit. Atëherë zonja ekonomike, kalojm tek Ministria juaj, Ministria e Bujqësisë. Është, e kemi thënë, bujqësia e turizmit janë dy shtyllat kryesore të ekonomisë tonë. Cilat janë pritshmëritë dhe projeksionet për bujqësinë shqiptare këtë vit, këtë sezon, i cili duket se edhe pandemia, për fatin e mirë, është duke u larguar, shpresojmë kështu, dhe shpresojmë të kthehemi në normalitetin. Unë dua të them që edhe gjatë periudhës pandemisë, sektori i bujqësisë ka qenë një sektor që ka performuar shumë mirë, vazhdo në rritje performanca e mirë e sektorit bujqësisë, sepse falë mbështetjes që ka dhënë qeveria, që kanë qenë dy tipe mbështetjes horizontale dhe mbështetjes që ka qenë e dedikuar për fermën, si që ka qenë mbështetja me kartën e naftës, si që ka qenë mbështetja në përmjet skemave kombëtare, ne kemi shumë rritje të bujqësisë dhe ajo që unë vëre me kënaqësi që është punë e përditshme çdo fermeri në vendin tonë, është që fermerët në Shqipëri po përpiqen çdo herë më shumë të fusin të rejat e shkencës bujqësore dhe fal bashkëpunimeve që kanë me organizata ndërkombëtare, apo atë përvojë që kanë marrë duke qenë në emigracion, apo faktin që ne kemi ngritur pika grumbullimi që punojnë me pikat ngjashme grumbullimit në gjithë vendet e Europës apo të lindjes apo edhe të Mesdheut, fermerët tanë kanë filluar të përdorin teknologji më moderne, që ne do vazhdojmë të nxisim gjithë skemat kombëtare dhe të nxisim rritjen e eksporteve të produkteve shqiptare. Me kënaqësi vëmë re që numri tregjeve ndërkombëtare që shkojnë produktet tona është rritur. Sot kemi 82 tregje që shkojnë produktet dhe natyrisht ne si ministri do të vazhdojmë të mbështesim certifikimin e më shumë produkteve dhe hapjen e tregjeve të reja që të kenë mundësi fermerët të çojnë produkte. To 4 vite, si do jenë për bujqësinë shqiptare? Pa dyshim, kërë keni bërë fushatën, keni pasur dhe një det qartë për bujqësinë dhe për zhvillimin rural. Çfarë do sjetë 4 vite? Pa dyshim që ne do vazhdojmë të mbështesim në përmjet skemave kombëtare dhe tentojmë të dyfishojmë fondin që kemi për skemat dherë në fund vitit 4. Do shtojmë sasin e fondit që është për skemën e naftës në mënyrë që të kenë një skemë mbështetje direkte çdo fermer. Do shtojmë investime që do bëhen në ujitje dhe në kullim, sepse është shumë e rëndësishme që gjithë toka e punueshme të jetë nën ujë, që të kenë mundësi të aksesojnë prodhim më të rritur. Do shtojmë vëmendjen për tufën e baktisë, qoftë kjo gjet apo baktia e imët. Do përmirësojmë shumë masat e profilaksisë që marrim ndaj baktisë, duke pasur parasysh që këtu siguria ushqimore është kryefjala edhe në hapjen e negociatave, dhe do bëjmë shumë kujdes që ky të jetë një proces i integruar me gjithë aktorët. Do mbështesim shumë zonjat që janë në sektorin e zhvillimit rural duke nxitur zejet, do të japim disa mundësi për fiskalizim më të mirë dhe do njohim vlerën e amortizimit të mjeteve bujqësore në bilancet e fermave tona. Por për të ndihmuar gjitha këto, pa dyshim që do kemi edhe një pjesë tjetër që është përmirësimi i bujqësisë, në kuptimin që do përmirësohet shumë regjistri i fermës, do përmirësohet shumë regjistri i gjys gjallë apo siç quhet ndryshe ruda, dhe do kemi një komunikim gjithmonë edhe më të qartë me të gjithë ata që janë ndjekësit tanë në produktet bujqësore, duke bërë me dije se çfarë risie ne sjellim në sektorin e bujqësisë. Dhe pa dyshim, kryefjala e gjithë këtyre gjërave do të jetë bashkëpunimi me shoqatat që janë në fushën e bujqësisë dhe zhvillimit rural, që janë shumë shoqata që kanë interes për të zhvilluar sektor të ndryshëm, dhe ato do jenë në komunikim të vazhdueshëm me ministrin. Zonja ekonomi, dhe një pyetje fundit, se gjithmonë ka rastisu që kur keni dhënë përgjigje për pyetje pikante, kanë qëndruar ashtu si që keni thënë. Mbaj mend që pata pyetur dikur, a do jeni ju kandidate për bashkinë e Durrës, dhe sa të jo?
Tani po i pyes, a do jetë Milva Ekonomi pjesë e kabinetit në Shtator, apo shende herët? Është akoma herë dhe pa dyshim që unë kudo që t'jem do jap kontributin tim për sektorët që i kam për zëmër. Dhe ju them që bujësia është një sektor që meriton shumë vëmendje nga gjithë ne, sepse janë njerëzit që prodhojnë në Shqipëri dhe kanë pasion dhe dashuri për gjën që bëjnë, që kështu edhe ne kudo që të punojmë duhet të mbështesim këta fermerët e këta sipërmarrës bujësor. Milva Ekonomi, shumë faleminderit. Ju uroj një ditë mbar dhe suksese për fitoren tuaj në qarkun e dorës, po në gjithë Shqipërinë, Partisë Socialiste. Mbetet ende për të parë sepse procesi vijon, ka kohë ankimimet, por shpresoj që diçka shkojë qetë, mos kemi përplasje. Rezultati mund të ndryshojë, por rëndësi ka kemi një klim politike sa më të qetë, sepse ajo na duhet. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbar. Faleminderit shumë, faleminderit. Ditë mbar dhe për juve. Faleminderit.